Ka fort, ja thënë kryet. E të shi s'kom bo, se është kogja punë e madhe. Po për shembull për ty a është ma e lehtë tash që kanë zgjedhjet me votu a me shti turshi? Me votu për Ko dush. A, ko dush, tash kishi për mu. Për ka votu një me? A, ajo është personale. Kena po me Erla Çekën e me do. E, s'dihet. Kush është ma i miri, le fiton. Këshilltore e fshet, kështu do të thonë sekretare. Ja, pse e fshef, thonë e këj direkt. Të sekretore këtë sa më fshefti ma, sekretet i di, për ja, sekretore. Ha? Ja, s'jam. E çka të lidh me? Veç është, ma letë është me votu se Turshia do i punë. Çka të lidh me Erla Çekun, për shembull? Të kena po në fotografi shumë herë. Më pëlqen si politikan, është njeri mirë. Po. Po dhe Albinin të kom po që shumë herë e Libjana? Albinin po e një shumë mati, është aktivist që shumë. Ku e një më dhe? Revolucionar, e një kom najt njerë me to, më ka pëlqy shumë. Kemi najt, ka qenë një ndeje, ka pas aktor, ka qenë një ndeje kështu, kemi pas najt, kemi bo muhabet edhe më ka duk shumë njeri i mirë, shumë inteligent, edhe për që ato e që maj, edhe është guximtar. Në club keni nejt me Albinin, a? U konë kështu si bar, si club, diçka ashtu. Shumë mati, para 20 vite. Para 20 vite? Po. E që atë kujtohet në fjallë që ta ka thonë në atë club? Po, fjallë të mira. Për shembull? Fjallë shoqërore, fjallë të mira. Në sen, ju? Për në koalicion të mund shumë më nëjsen? Jo. Po, po në kështu partijak, jo nëjsen? Ja. Nëse mi në Ermenja për kesh ty të sërë qka, s'ta shku gjabur. Mos ma ngu Salvini. E, po për shembull se ti je edhe aktore me profesion, unë e thash edhe në prezentim, apo? Po. Ke lujt edhe te Familja Moderne më herët e Çako Shtëpia. Çka nëse për shembull në të ardhmen ish bën një film, edhe realisht skenaristi kishte thonë që ti edhe Albini keni me lujt rolin kryesor edhe keni me u dashuru në atë film. A kishe pranu me lujt? Pse jo? Kur je aktor, duhesh mi pranu rolet, normal që atë pëlqejnë, se kur je aktor, duhesh me tregu veten, ta më në aktor. Aktor je, aktor je skenë, si je në Kishe pranu mu dashuru në film me Albinin, apo? Po ta se di që si ishdok, si ishdok fals dashuria, se për shembull unë me Albinin s'është tipi jemi, po më pëlqen si njeri, si. Se çfarë lloj tipi do të më thonë tipi yti? S'po fol. Për shembull prej politikanëve, po s'ka rëndësi. Diçka. Në një që i shkon tipi Nuk i këshyri kështu në politikan për. Po në rregull po fjalë, vlla, po, si të kojshia mo. S'po di. Ramushi për shembull? Memlin e ki shok një me. Memlin e një, mati, se të Prishtinës që të kemi dale sene, po, s'po di, nuk kom naj koment. Nuk kom naj koment, po. Ta kremi të curi, cur, ty po dëshin të më thonë shumë njerëz dhe po të shikojshin në TikTok veçanërisht gratë, nona tu, na gjyshë janë përcjell shumë. Gjyshë, të falë bën gjyshës. Falë më shumë. Edhe çmimet i ki shumë të lira, qysh? Po. Kemi, që e thaj si për shembull 3 euro, 6 kg. 3 euro 6. Po, edhe rreta I mirë me njerëzit, jo si shtrajto diçka mi ngrit çmimet. Ja, ka be fakti, çdo e plot. Po. Se këtu veç pi rritin çmimet. Çka kish bie për shembull Arditës i kish shku një mbaru për fytyra? Kja sallata ka hekër. Edhe armaturë. A ki iceberg, a ki iceberg? Kemi më iceberg. Është shumë më pëlqen. Ata hajnë veç VIP, veç VIP hajnë ato iceberg. Po si shtrajtë. Sa është iceberg? S'po di Ajo para se të rona. A është akull? Rasti ron. Bravo.